Gjermani ka thënë fjallën e vetë, ja bën me dije Serbisë se pa njojën e Kosovës, nuk ka pse jam sy në BE-s. Kështu ministri i punëve të jashtme të Gjermanisë Sigmar Gabriel, shtet kundër më të fuqishmit në BE, ka paralajmëruar Serbinë tashmë. Sot ne e përmendëm edhe në Beograd, se edhe Serbia duhet të përmbush kriteret e saj për antarësimin në Bashkimin Evropian, të ketë sundim të ligjit, raportet të mira fqinjësore dhe ta njohë Kosovën. Analisti politik Ramush Tahiri deklaron për Tribuna Channel të CBE-ja nuk e ka kusht për Serbinë, njohjen e Kosovës. Shpjegon se secili shtet ja përcakton kriteret për të integruar në BE. Marrëdhënia ndërkombëtare është e njoftun dhe di cilat kritere duhet plotësu për tu pranu një shtet nga një shtet tjetër. Por është akt individual, thuhet e secili shtet. Nuk si kushte Bashkimi Evropian nuk i ka vënë kërkujt. Por në spjegimin e normalizimit, ato që e thot edhe Shqipëria, që e thojmë edhe ne, që e thojmë gjithë, që e thamë edhe unë si politolog, është që e pashmangshme është njohja e Kosovës nga ana Serbisë. Por për këto vendos populli sërb, nuk imponohet. Menaxherja për dialog në KDI, Jeta Krasniqi, thot se Kosovës i mungon strategjia e bisedimeve me Serbinë. Krasniqi vuri në dukje se duhet përcaktuar formatin nga ana institucioneve të vendit, si që janë substanca, materia dhe epilogu final i këti procesi. Pa tjetër duhet kërkohet njohja e Kosovës nga ana Serbisë, pa tjetër duhet kërkohet rrugtimi i qartë i Kosovës drejt Bashkimit Evropian dhe duhet kërkohet njohja pes shteteve jo njohëse të Bashkimit Evropian dhe antarësimi i Kosovës në KB. Po kjo duhet bëhet me andër ndërtimit i një konsensusi politik dhe shoqëror të delegacionit të Kosovës. Kurse profesori Mohamed Kelmendi thot se BE-ja po qëndron më e matur me Serbinë, si shkak i ndikimit rus në këtë shtet. Është mirë që ministri jashtëm gjerman, këtë rast zoti Sigmar Gabriel, e ka shprehur qartë një mendim të tillë, dhe në fakt nuk është vetëm mendim, po është një qëndrim i Unionit Evropian, sepse për të njohur Kosovën si shtet të pavarur sovran në anën e Serbisë, në mënyrë që me të vërtetë japet porta Serbisë për të futur Unionin Evropian. Zyrtarët sërb shpesh kanë deklaruar se nuk do të njohin kur realitetin e shtetësisë së Kosovës.